Sektori bujqësisë shihet si mundësia më e madhe e fuqizimit ekonomik të familjeve në zonat rurale. Në jo pak raste, ndeshim gra të cilat punojnë fort në krah të burrave, duke bërë çdo punë të mundshme në këtë sektor. Fatmira Bishga është një prej grave që gjatë gjithë vitit kultivon perime dhe fruta të ndryshme për tregtim dhe konsum familjar. Unë me burrë dhe me dy fëmijë. Sa hektar tokë keni? 4-2 linjë. Dhe me çfarë i shfrytëzoni? Ja, me këto perimet, atë të tëra kemi. Me barbunj, bagjane, domate, spec, kungu, më pas vëm preshin lakrën pas ato gjërat dimërore. Ndryshe nga vitet e kaluara, fermerja nga fshati Zenelaj ka zgjedhur që produktet e prodhuara nga toka e saj t'i tregtoj në anë të rrugës dhe jo në qytetin e Gjirokastrës. Ju më përpara ku i shisni produktet? Në Gjirokastrë. Të tregun Gjirokastrë. Ku është më lehtësim për ju t'i shisni në tregun e Gjirokastrës apo këtu në anë të rrugës? T'i shesë këtu është më mirë. Se ai merr në ara, ver njerëzit i mbledhin dhe vetë. Pavarësisht vështirësive, ajo thotë se merr shumë kënaqësi nga kjo punë. Kënaqje është kur të marrën, që të ikën malli, se dhe të të metet atje në ardhë, se puno ripe, se do shumë punë që të kresh këto. Klima, toka prodhuese dhe uji janë faktorët që kanë ndikuar që në fshatin Zenelaj të kultivohen kultura të ndryshme bujqësore gjatë gjithë astinëve të vitit. Në këtë zonë, nga viti në vit fermerët porrisin sipërfaqet e tokave të mbjella. Bujqësia tashmë është kthyer në promotorin kryesor ekonomik të zonës.